Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ju duhet vetëm një gotë qumësht me urma arabie, dhe ajo që do t'i ndodhë trupit tuaj, dhe ju befasoj. Është një ndërkurat më të lashta popullore të përdora në mira vite, për të mbrojtur nga sëmundjet, për të mbajtur organizmin të fortë dhe mendjen e mprehtë. Urmat arabisë kanë vlerat e larta shëruese, por të kombinuara në një kurë me qumësht, fuqia e tyre mbrojtëse për shëndetin bëhet e jashtëzakonshme. Në këtë video do të mësoni një kurë të thjeshtë në përgatitje, por fantastike dhe mirëbërëse për të gjithë trupin dhe se si ta përgatisni atë në shtëpi. Këtë kurë mund ta përgatisni dhe ta konsumoni çdo ditë, duke përfituar maksimalisht vlerat ushqyese dhe një organizëm të shëndetshëm gjithashtu. Përfitime shëndetësore të kurës me urma arabie dhe qumësht. Urmat arabisë përmbajnë disa lloje të sheqernave, të cilat nuk kanë nevojë të treten, pasi përthithen më njëherë nga gjaku dhe transferohen tek muskujt dhe te truri, duke ndihmuar ndërkohë në uljen e nivelit të kolesterolit në gjak. Të kombinuar me qumështin, ato japin trupit energji për të ndihmuar në mirë funksionimin e të gjithë organeve të trupit. Sipas studimeve, një gotë qumësht me urma arabie çdo ditë i dhuron trupit tuaj të gjitha vlerat ushqyese si hekur, fosfor, kalium, zinc, magnez, vitamina A, vitamina D dhe vitamina C, dhe mbron organizmin nga ushqimet e dëmshme apo të pashëndetshme. Kjo kurë ndihmon në mbajtjen e enëve të gjakut të shëndetshme, sistemin nervor të veshkave, ndihmon kundër konstipacionit, mbron kockat dhe parandalon dobësimin e tyre, forcon sistemin imunitar dhe ndihmon mëlçinën të pastrohet nga toksinat. Gjithashtu kjo kurë është e mirë për anemin dhe zemrën. Si pas të dhënave, qumështi me urma arabie ndihmon organizmin tuaj të luftojë anemine. Kjo kurë përmirëson qarkullimin e gjakut dhe ndihmon në zhbllokimin e arterieve, duke mbrojtur në këtë mënyrë zemrën. Urmat arabisë bashkë me qumështin shëndrojnë në një gjendje të fuqishme kundër virozave, bakterieve dhe infeksioneve, ndërsa ndikon në forcimin e muskujve dhe kyçeve gjithashtu. Forcon shikimin dhe dëgjimin. Si pas të dhënave, konsumimi i qumështit me urma arabie përmirëson nivelin e shikimit duke forcuar në tërësi shëndetin e syve. Gjithashtu kjo kur ndihmon në shëndetin e veshëve, forcon dëgjimin dhe sistemin nervor në tërësi. Redukton stresin dhe irritimin dhe dhuron qetësi shpirtërore dhe mendore. Fal vlerave të larta ushqyese, qumështi me urma arabie ndihmon edhe në forcimin e dhëmbëve gjithashtu. Përgatitja e kurës me qumësht dhe urma arabie. Ja çfarë duhet të bëni? Si fillim pastroni në ujë të rrjedhshëm disa urma arabie. Largojeni bërthamat dhe pjesën e tulit priteni në dy pjesë. Kalojeni në mikser dhe më pas shtoni një gotë qumësht. Kalojeni sërish në mikser derisa ajo të bëhet e njëtrajtshme. Më pas hidheni një gotë dhe pini më një herë. Mund ta pini çdo ditë herë në mëngjes, por edhe gjatë ditës, por edhe në mbrëmje. Urma arabisë dhe qumështi është kura më e përdorur prej mira vitesh. Kjo kurë përdoret për të patur organizmin më të fortë, ndihmon edhe largon sëmundjet nga trupi, gjithashtu ndihmon edhe për një mendje më të mprehtë. Siç e dimë, urmat arabe kanë një mori vitaminash dhe mineralesh, por kur bashkohen me qumështin, bëhen më të fuqishme, dhe gjithashtu shëndeti mendor në mënyrë të jashtëzakonshme ka shumë përfitime. Por cilat janë përfitimet të urmës arabe? Urma arabe në përbërjen e tyre ka disa lloje sheqernash, të cilat nuk kanë nevojë të treten, pasi fare lehtë mund të përthithen nga gjaku dhe kështu transferohen direkt në muskujt dhe në tru. Por duke kombinuar me qumështin, këto fruta dhurojnë në trupit shumë energji, e cila ndihmon organizmin të funksionojë më së miri. Një gotë vetë me qumësht me urma arabie përmban shumë vlera ushqyese si hekuri, fosfori, zinku, kaliumi, magnezi, vitamina të ndryshme si që janë ato vitamina A, vitamina C dhe vitamina D. Gjithashtu mbron organizmin nga ushqimet e dëmshme. Duke përdorur këtë kurë, enët e gjakut mbeten të shëndetshme. Sistemi nervor, veshkat janë më të shëndetshme dhe gjithashtu ndihmon edhe njerëzit që vuajnë nga konstipacioni. Mbron kockat duke parandaluar dobësimin e tyre. Forcon sistemin imunitar dhe ndihmon mëlçinën të pastrohet nga toksinat,
Ndaj përpiquni që ta bëni pjesë të dietave tuaja këtë pije të thjeshtë, në mënyrë që ti merrni të gjitha këto përfitime. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Që në lashtësi, hurmat arabisë besoi të kishin vlera të jashtëzakonshme shëruese. Megjithatë, vetëm kohrat moderne, shkenca arriti të konfirmojë atë që njerëzit e lashtë dinin më mirë. Ndonë se urmat ngjasojnë në si bomba sheqeri, sepse janë shumë të ëmbla. Me të vërtet, ato janë ushqime thuajse ujinore dhe vlera të jashtëzakonshme. Një studim i publikuar në vitet 2011 konfirmoi njësër përfitimesh që u vinin nga shtatzana që konsumonin hurma. Studimi tregoi se gratë që kishin konsumuar hurma gjatë shtatzanisë kishin një fazë përgatitore të lindjes më të shpejtë se sa ato që nuk e kishin konsumuar. Pra, sipas studimit, nëse gratë konsumonin hurma arabie në 4 javët e fundit të shtatzanisë, kishin një lindje më të lehtë. Edhe pse me origjinë orientale, hurmat arabisë janë shumë të kërkuara edhe në Shqipëri. Me një konsum të gjerë dhe me çmim jo të lartë, vlerat e hurmës shkojnë më tej. Hurmat arabisë të freskëta ose të thata janë prej frutave më të lashta në historinë njerëzore. Hurmat arabisë janë të pasur me vitamina, minerale, aminoacide, acide yndyrore e të tjera. Ato nuk janë vetëm një burim i jashtëzakonshëm i energjisë, por ofrojnë një qetësim nga shumë simptoma si çrregullimet intestinale, probleme me zemrën, anemia, çrregullime të ndryshme të shëndetit, diareja e shumë të tjera. Hurmat arabisë janë të mira edhe për ata që duan të shtojnë në peshë. Këto fruta të shishme përmbajnë vaj, kalcium, hekur, kalium, fosfor, mangan, bakër, magnez, sulfur, të cilët e ndihmojnë organizmin të funksionojë më së miri. Kur trupi nisë përthith vlerat ushqimore të urmave, ndjesia e uris nisë të shuhet. Sistemi nervor përfiton nga urmat për shkak të nivelit të lartë të potasit në to. Mjafton vetëm gjysore pas konsumimit të urmave dhe do të ndjeni plot me energji dhe me sytë të mprehtë, sepse urmat janë të vlefshme për të ruajtur dhe për të mbrojtur sytë. Kripra minerale që gjendet të urmat arabisë ofrojnë forcë për kockat dhe luftojnë simptomat e dhimbshme të sëmundjeve kockore dhe kurojnë njësër problemesh të sistemit të tretjes. Ato stimulojnë rritjen e bakterieve të mira në stomak, përmbajnë fibra të ngopura dhe të pangopura. Për shkak të nivelit të lartë të mineraleve, urmat janë perfekte për njerëzit që vuajnë nga anemia. Ato janë plot me hekur dhe si rjedhoj, përfitojnë energji dhe forcë dhe më pak lodhje dhe dobësi. 1 kg hurma përmban 3000 kalori. Kaloritë e hurmave janë në fakt të mjaftueshme për të plotësuar nevojat ditore të organizmit. Normalisht nuk këshillohet të hani vetëm hurmat. Por nëse jeni të dobët dhe të hollë, dëshironi të vini muskuj, apo dëshironi të jeni energjik pas një sëmundje mjekësore, atëherë konsumoni hurma. Hurmat e mbajnë në zemrën të shëndetshme. Nëse i fusni në ujë gjatë natës dhe i shtypni lehtë në mëngjes para konsumimit, do t'i jepni zemrës forcë. Hurmat ulin rrezikun e atakut në zemër, duke zvogëluar nivelin e kolesterolit në gjak. Mjafton të konsumoni hurmat 2 herë në javë për një zemër të shëndetshme. Nëse përzgjeni hurmat me qumësht të dhisë dhe me mjaltë, atëherë sapo keni krijuar një tonik të dobishëm për një jetë të mirë. Kjo përzgjedhje jo vetëm që lufton stresin, por edhe një sër çrregullimesh të ndryshme. Nëse keni tepruar me pijet alkolike, atëherë duhet të konsumoni hurma dhe të shmangni ato dobësinë dhe të vjedhat që vijnë më pas. Por duhet të tregoni kujdes, përveç vlerave të jashtëzakonshme duhet të keni kujdes, duke qenë se sipërfaqja e hurmës është e lëmuar dhe e lagështë, ato përmbajnë shumë papastërti, por si fillim duhet t'i lani me patjetër përpara se të konsumoni. Hurmat përmbajnë magnez, mangan dhe selenium. Ky i fundit është një mineral i nevojshëm për parandalimin e sëmundjeve. Këto minerale janë të nevojshme për t'i mbajtur kocka të forta dhe gjakun e shëndetshëm. Përveç shijes, kjo është një arsye më tepër për të konsumuar 3 hurma në ditë. Së fundi, por jo nga rëndësia, hurmat arabisë janë shumë të mira për shëndetin, ndonëse kanë një nivel të lartë të fruktozës. Edhe nëse dieta juaj ju mban larg sheqerit dhe produkteve të ëmbla që përfshin sheqerin e arrës së kokosit, mjaltit, shurupit të misrit e të tjera, mos harroni të konsumoni fruta. Kur zgjidhni hurmat në treg, kërkoni që frutat, lëkura e të cilave të jetë e butë,
dhe jo e rrudhosur. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tuaj.